Hëri, mi më të gjithë dhe dhe njëherë, mi më e rëtë në ABC në më e cila si shdo të hënë transformohet në ABC në shëndetit, me doktoresh Albana Dako jemi në studio, tashmo jemi spostuar të këndi i gatimit, ku dhe do të japim regjimin ushqimor një ditor pra këshila tona për të gjitha ta të zilët vuajnë nga hipertensioni, që është një problematikë shumë e madhe. Pa, po, uh, vet, po? vetëm ne thamë që zakonisht është rreth 25% e popullësis uh -huh. adulte që vuon nga vlerat e tensionit e lartë, shumit e fatkesisht të pa diagnostikuar dhe të pa trejtuar, dhe pikërisht janë këto, unë vazhdoj për mund shumë, janë pikërisht të shkaku i atyre aksidenteve fatale të zemrës mm -hmm. dhe të trurit, të cilat ndodhin pastaj dhe në moshat të reja dhe ne kemi për shumull që s'kisht as gjës, merte as një trajtim dhe befas bëri atak kardiak, apo befas bëri goditje në tru. Pra, me episodin më të vogël që kemi me vlerat e tensionit, sidomos kërë edhim vetëm që jemi mbi pesh dhe obez dhe kemi një stil jo korekt, mm -hmm. duhet të drejtohemi me një her të këmjeku për të menadgjuar dhe për t'i quar në norm vlerat e tensionit. Qoftë kjo me ndryshimin e stilit të jetës, deri ku stili jetës mund të amenagjoj, mm -hmm. pa dyshim edhe me kombinimin me medikamentet anti-hipertensive, kur ato janë realisht të nevojshme. Në kuptoj, me gjitha ato duhet të afeksojmë këtë që mjeku është gjithë poni pari, vërtet që um, stili jetësës, por mbi të gjitha edhe regjimi ushimor, jep një dimes gogjat madhe në menagjimin e situatave jo të mirë të hipertensionit, ama mjeku, tek mjeku, tek doktori, fillimish pastaj a e vendosë mënyrën e menagjimit. Uh, efekte pozitive ka sa të duash, të cilat ndikojnë në trupin tonë përsa i përket pjesës së ushimit, por mjeku, kam të drejt, apo jo, se ndo njërë të shkuptohet. Stilin e jetës mund të fillojmë të ndryshojmë, pa dushim, por mos të uh, po themi, mos të mbetemi vetëm që okej, okay, unë kisha një stil jetë jo korekt, tani po e menagjoj dhe do mu ullet tensioni. Po, jo, të pa dushim, të fillojmë të korektojmë stilin e jetës, por edhe të bëjmë kontrolet specifike të kardiologu për të parë vlerat e tensioni. Okej. Okay. Tani ndalemi uh, tek uh, regjimi ushimor një ditorë. Si që bëjmë gjdoherë, regjimin u shimon një ditor e kemi këtu në Trujezu, ta shpjegojmë dalë nga dal me doktoresh Albanën, po ju kujtoj që në kanalin të nëzurtar në Youtube, abët së njuz Albania, do keni mundësi të ndishni uh, edhe regjimin u shimor një javor, pra një regjim u shimor mirë filtazi, që është durata që doktoresh Albana bënë gjithmonë. Ju e dini shumë një regjua e durat, sepse këto regjime ushimore kushtojnë, kështu që ne i sielim këtu for free për gjitha ta që janë të interesuar. Ndanemi tek mëngjesi, do doja të qikoja pak bashk me ju të dashurmiq, edhe përbërsit, pra mëngjesi, si duhet të jetë, për ata që vuajnë nga hipertensionin. Një propozim shumë i mirë është një kup kos me fruta pylli, kanel dhe një luk me një luk qaj, pra me mjalt. Ndërko si me zvak, kemi feta banane, Me gjalp kikiriku. Me gjalp kikiriku. Kështu që këto janë praktikisht ato që farë të duhen për të realizuar një mëngjes të mirë të këndshëm. Atëherë, Vakti më një gjesit, nga sasit që uh, mund të shikojmë, mund të tharë që regjimi është gjithmon edhe sasia në vërsi të peshës nga nisëm, okay. sepse mund kemi vlerat të larë atencionit e kënjë person që është në peshë, normale, mbi peshë, apo obez. Ne jemi bërë një vak standard me sasi normale, mm -hmm. por në qëfse jemi mbi peshë, apo obez, atërpa dushim sasia do të përgjysmojt e të dyja vakteve, si e mëngjezit, si e sneku. Po përse, kos është? Pa të që është kos, por kalorazhi shtohet. Dhe në momenti që shtohet kalorazhi, pa tjetër a i uh, depozitohet në formën e burimit të energjis që është indhidhja morë në organizëm. Okay. Por është shumë e rëndësishëm, e kemi fruta pyli, me fruta pylli, me mjaltë uh, dhe kosit. Të treja produktet uh, Ja, kanë efekt shumë të mirë në organizëm, kosi me prebiotik për të ushqyër florën e zorës, frutat e pyllit me vlerat e veta antioksidante shumë të mira për edhe për të menagjuar tensionin e lartë dhe për dushime dhe mjalti që është një anti-inflamator shumë i mirë për organizmin. Pra, kanë realisht vlera shumë të mira, jo vetëm për një person që vuan nga tensioni, por edhe për një person normal. Në këta persona, sidomos kur janë bipesh dhe obez, kur ne i themi që të monitorojmë vlerat e tensionit për një avë, i themi që të mbaj një ditar ushqimor se qëfar ha realisht. THANKS <laughs> FOR dhe bashkë me vlerat e tensionit marim dhe ditarin ushqimor dhe me ditarin ushqimor që shikojmë të personit, shikojmë edhe gabimet apo uh, po themi exagerimet uh, që bëna i në regjimin ushqimor mbajtja e regjimit ushqimor mbajtja e ditarit mm -hmm. ushqimor në fakt është shumë e rëndësishme për gjithë person për të gjithë ne për se themi ham shumë, ham pak në qovëse edhe në notë të celularit mbajmë një ditar ushqimor një avorë bëhe provë dhe një, ne një e, dhe e shikojmë e, një javë tjetër dhe diskutojmë, mm -hmm. që të shikojmë gabimet realisht që bëjmë... Të mbaju në shënime po, mi? Pa, po, disa po. gabimet të zirë është jatë. Dhe edhe ta komentojmë së bashku. Jo, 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 doktoresa. Dhe përresha, ja. De, ta komentojmë së bashku të, të siguroj që me korektimin e atyre gabimeve pas 3-4 javës... Të sh... më bësh mua ti që pa. pazë pas taj në jo, publiku jo, të zhjo pazë. Ta në shkojmë dhe kësneku, dhe gjalpi kikirimi. Po, ku... Ta një unë përgjarpin e kikirikut më falë, po, kam patu një përshtypje që është godja... Ka godja kalori, është të rëmë... Po, pa dëshim ka kalori, po ka vlera shumë të mire, sidomos gjalpin e kikirikut ne e përdorim edhe në personat, sidomos do mos në bipesh dhe obez në cilat i heqim bulmetrat, okay. në pjesën më të madhe i heqim bulmetrat në këto regjime, dhe gjalpi i kikirikut, sidomos të, në qovë se bëhet edhe në kushtë të shpjes, e është e thjesht për të bërë, po, në mikser e më Fut kikiri në mikser dhe po, bëhet vetë është shumë i mirë për të përdorur, por edhe banane të cilët tamë që kanë nivellet e larta të kaliumit dhe kaliumi në një regjim ushqemor të personave me tension të lartë është shumë i mirë për të asnjansuar vlerat e kripës në organizëm. Tham që një regjim ushqemor i personave anti-hipertensiv mundësisht të jetë pa kripë, ose me sasit shumë të ulta. Me gjitha jo të një, një edhim se... sekretin e zëvënësivit të falqit të Po, dërpris. janë të gjitha erzat të cilat u, uh, heqin, po themi, atë ndjenjën e mungesës e kripës dhe të mungesës e shies e ushqimit. Kombinimi me të gjitha erzat të cilat kanë veti shumë të mira antioksidante, uh, uh -huh. uh, nga njëra anë heqin e vojën për krip dhe nga anë atjetër, luajnë dhe ato realisht uh, efekte shumë të mira në menagjimin e tensionit. E Vim tani tek Tek vakti i drekës. Tek dreka, di pashkuj pak. Para të pëlqejmë pash? si proteinë shtazore në fakt në regjimin anti-hipertensiv, para pëlqejmë mishin e bardhë dhe peshkun. Mishin e bardhë dhe peshkun. Po, pulën dhe peshkun, kryesisht ato që ne i themi peshk të kaltër, dhe pulën, nuk para pëlqejmë frutat e detit dhe mishin e kuqë, Okay, sidomos faa. kur është me dhjan, fruta, jo, ja. sepse kanë sasi shumë të lartin dyre. Okay. Dhe në shumicën e rastave, personat që kanë, kanë vlerat të lartat të tensionit, kanë edhe nivellet të lartat të indyrnave, këshu që ne nuk i para pëlqejmë përdorimin e frutave të detit në këto regjime ushqimore. Të japim pa grafikën të anit, për gjitha ta që janë duke në antikur, pra për bërësit për, për një drek të mirë, Një salat me finok, 100 gram finok prap, një grusht me koper, 2 shkopin selino, 2 rep katër për e një qep e kuqë e për e 2 lukë gjelle me lëng limoni, 2 lukë gjelle me vaj, një lukë kafeje me krip, dhe gjokë spule, a vërstisht 150 gram, me trumës i gatuar, me hudhër, dhe perimet të pjekura, që është lullë lakra, 100 gram, 2 karota, një kungullë dhe shilë, dhe 2 lukë gjelle me vajulliri, dhe një luk qaj, kryp, pra shumë pak kryp. Nësë vjetë të vogla kryp, po, në fakt. Për me zvak, kemi një salat me fruta të stinës, mandarin, shek dhe mollë. Po jasë e flasin pastaj për me zvak okay. Ky është, pra, uh, i dregës. Uh, finoku. Po, finoku është një, po themi, një perim shumë i mirë, është i freskët, e gjejmë në fakt në shumicën shumicën e stinëve, ka nivele shumë të mirat të mineraleve të cilat janë të domozdoshme në regjimin ushqimor me antihipertensiv, limoni, repat, vaj u pra është një salat shumë e mirë me sasitë larta fibrash, por edhe me nivele shumë të mirat mineralesh. E kuptoj, dhe uh, mishë i barë do të ndalë e shalë një herë të lutëm, se të ndërpreva kur po uh, jepnim grafikën, përmënd e mishë i barë, pra, uh, ekzekutove nga uh, djeta uh, të gjitha produktet të cilat janë, si do mos, kur jemi mbi pesh dhe obez, pa tjetër që po. Po mishë uh, i derit? Së është është mishë i barë, i gjitësit. Uh, mishë në gjitësit pa dushim që mund të përdorim, por për e pëlqet shumë në këto rejgjime që të përdoret peshku 3-4 herë në javë, uhum. pula edhe mishë i gitit pa dushim. Por mund të ketë, si që une kam thënë gjithmonë, mund të ketë vakte dreke pa mish, pra me proteina uh, bimore, mm -hmm. si që janë të uh, gjitha lojt e bishtajave. Mund kemi një pjatë thjerëza ose fasulja të shëqëruar me salat, edhe së mund kemi mishin mish uh, për, për, për vaktin e drekës. Proteinat bimore janë proteina shumë të mira dhe në disa raste, uh, si në regjimin ushqimor për indyrnat të larta, po si në atë antihipertensiv, uh, me ndohë që edhe regjimet vegetariane kanë efekte pozitive në uh, së mund shumë bazë. Pra edhe nëse për disa muaj kalojmë në regjime vegetariane, pa dushimi janë shumë të mira, sepse ne thamë që perimet dhe frutat, si burim minerale, të cilat kemi nevojë, për të menagjuar këtë lojë së mundje, janë shumë të mire që t'je në sasi të konsiderushme. Dhe në qovë ne kalojmë, por marim të gjitha proteinat e mire bimore, si që janë të gjitha lojë të bishtajave, veza, kuinoa, është protein mm -hmm. shumë e mirë, në qovë i kemi të integruara këto proteina, mund të kalojmë disa muaj, pa dushim, edhe në regjime vegetariane, sidomos të këtë personat në bipesh dhe obezë, që kanë abuzuar shumë me mishin e kuq. E kuptoj, dhe kështu balancojnë pra organizmën e tyre. E, me zvakti, ishte po, me shek, salat, me... Po, është një salat fruta, frutash, e stinas. shikojmë që nga që është me shumë gjyra, sa më shumë gjyra të ketë, a ishte me shumë antioksidant Ka, kakshu, që, që është një vakt shumë i mirë i freskët. Sasia pastaj, menagjohet gjithmonë nga pesha me të cilën jemi dhe nga problematikat e tjera që ka organizmi. Nuk duke të projma, asme... Jo, të absolutisht, të? nuk kemi pëse marim edhe fruktoz në sasit lartë. Okej. Okay. Ja të ke keni pra edhe një pjatë të bukur e të konshme me, me përbërës të minë. Sidomos, kur tensioni, sepse në disa raste, rritja e, e vlerave të tensionit mund të jetë edhe pjese e saj që ne i themi sindrom metabolik. Dhe sindromi e, metabolik është per, e, kur ne kemi trigliceride më të larta, se 150, kemi vlerat të tensionit më të lartë se 14 vjetë mm. dhe këtë rethin e, e, e belin, po themi, e, tek femrat më, lartë, më të matë se 80 cm dhe të këmeshkujt më të madhë se 92 cm. Në qovë se jemi me parametrat të tjilë... Ka 92? Po, 92 cm. Do të amasim pa. sajtë. Jo, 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 ja, ja. Bashme, o, jo, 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 Bash me në shqimor, në që... Shtoj edhe një njësh për parë. Ati. Dhe me vlerat të moderuarat të rritjes e sheqerit. Këj okay. që e sindrom metabolik dhe kur jemi në kuadrën e një sindrome metabolik, pa dëshim regjimi ushqimor, menagjohet nga dhe gjitha këndvështrimet për pasur indyrnat të ulta, për të menagjuar nivellet e sheqerit, për të ullur peshen, që të ullim uh, perimetrin e belit, Bejn. dhe pa dëshim për të ullur vlerat e tensionit. Okay. Shkojmë të këdarka të ne, shohim Qfar ju propozojmë ne për darkën të gjithë personave të cilët vuajnë nga hipertensioni, shojnë pak grafikisht për bërë si që ju duhet, është një polen e mire cila është e pieku në furë, jate këkeni pra, polen të pieku në furë me spinacë dhe me vezë, si dhe feta kastraveci me ullinj. Që do thot tani vezët janë të zira? Ne po, vezët janë të zira, me pak farakia kemi spinaqen, zakonisht ushqimi i gjithë preferohet të jetë në avull ose i kaluar në grill. Të skuqurat jo? Pra, jo, të skuqurat edhe jo ato të bëra në furë shumë, pra të pjekura në të djegura. Sa më pak të jetë, uh, jet, po themi, i gatuar ushqimi, pa dushim që aqë më pak ka nevoj, përsa si kripe, uh, erzat janë më të qëndrushme, se mm -hmm. kur marim i hedhim erzat sa doan, po në qëfëse marim dhe djegim në furë, ato erzat e Nuk kanë baruar, kuptuar efektin e vetë, shu kemi vetëm ato që i kemi hedhe erza, po në fakt erza se japin efektin e tyre. Dhe zakonisht edhe kur gatua e mundësirë si vajullirit erza të hidhe në fund, pra nuk hidhe që në fillim që të zien dhe ti eliminojnë me nëzëtësi të gjitha vetit e tyre, po gjithë këshillohet gjithmonë që të hidhe në fund. Kemi vezën, kastravecin, pra e shikojmë edhe këtu që kemi një pjatë me njëra. Në që përse mm -hmm. jemi pa dushim, si që thamë dhe më parë, në vlerat e lartë të indyrnave, nuk preferohet më shumë se 2-3 vezë në javë, kur janë të plota, por mund të jenë të integruara në sup, në pastica, apo në ushqime po, të ndryshme. Mund të jetë integruara ndryshat, gatuara ndryshat. Shiko, kam edhe një pyjtjet fundit për të doktoresha. Njësit që vojnë nga hipertensioni, lam të mirë për mbëlsijale... që po, sheqernat, sheqernat, alkoli, konsumi duhanit dhe sasi shumë të kufizuarat të kafeinës. Kur kemi vlera të konsiderushme të tensionit, mund të jabim fare stop kafeinës dhe të kalojmë në kafet alternative, si që mund tjetë kafja gjinsengut, kafja elbit, alternativa... Dekafeinato? Dekafeinato, ja, nuk është aqë dekafeinato, ah, por okay. kur janë vlerat e... Që i genjës të remave, <laughs> Kur janë vlerat e moderuarat të, moderuara të tensionit, mund të konsumojmë një dekafeinato. Pra, qëfar janë sheqerna të, po thejemi të procesuara, ne i kufizojnë për dushim të oh. sheqernat që janë të frutave, sheqernat e procesuara në mënyrë apsoluta, të gjitha ushqimet e procesuara që unë thash më parë mm -hmm. që kanë sa si shumë të lartë kripe sheqeri dhe konservantës, alkoli dhe tuhani dhe për dushim duke u kombinuar me një aktivitet fizik të pak të në 30 minuta në dit, një aktivitet fizik i thjesht, ecje, një aerobi në shpi, jo gjithmon edhe për shkak të rutinës e ditës, Nuk e kemi të, të pa mundur palestrën, palestrë, aktivitetit të tjera më profesionale se ato në kusht të shpia. Si do që tjetë, ju rikujtoj edhe një herë se unë kam e shumë e rakë të pjesën që mos në kishë kuptoni. Doktoresh Albana, me eksperiencen e saj, me profesionalizmen e saj, po jebë këshilat cilat janë vërtet shumë nevojshme përsa e përket pjesës së regjime të shqimora. Ma mjeku është i pari, duhet shkonit e këmjeku fjidhimishnë nëse keni problematikat të tila me hipertensionin, mos bëni doktor i vetës se nuk dhe mund të jemi. Dhe pa dushim mund të bëjmë dhe monitorime personale të tensionit. Po, në momentin, mund të monitorojmë, por... Pa në momentin që ka të një vlerë të lartë, edhe pa shënjët të tjera, <coughs> pa dushim duhet i të rritohem i kardiologu. Dhe më pas, kombinimi i medikamenteve apo i terapisi të tjep kardiologu bashkë me regjimin ushqimor, është idealja për të dalë, si të të popullit, faqe bardhë nga kjo patologi. Uh, Gjithë shka që fa ndonë në program, nuk është e nevojshme me t'ja u përsëris, me gjitha të unja kujtoj herë pas ere, që mund t'a gjeni në kanalin të unë zyrtar në Youtube, aty gjeni të gjitha kshilat e doktoresh Albanës, për fshirë të regjimin ushimor një ditor, por përveç kësaj, aty mund të gjeni dhe regjimin ushimor një javor. Pra keni një javë të tërë se qëfar duhet konsumoni në 5 vakte, Kështu që klikoni të kapët së news Albania në Youtube ose të kapët së njëz Doktoresha, falem tjerit shumë. Falem tjerit dhe ju. Do shqimi të hënën prapë bashkë për tjera këshilla. Lajmi <laughs> më i shpejt në celularin tëmë.